Përshëndetje shikues të Koha Visionit, mi së takohemi edhe këtë të djele bashkë me misionin e juaj, një kafe me lavin. Për plët 3 orë do të mundohemi të asjelim maksimumi me ju, por 3 orë shën ton në mban Golden Eagle me energji. Je dini që shumë shpejt vjen edhe karnevali i Golden Eagle pikrish në Suarek. Do të kemi gjithë zbashku në Suarek, në karnevalin e Golden Eagle, por duke më saharu që kur jemi tek pjesa e kuzhinës, e sidomos kur e kemi kuzhinën e bukur edhe e kemi kuzhinën kvalitet, nuk pritojmë me përgadit asgjë. Shijen më të mirën që jep Vegeta, nuk jep as kusht tjetër. Kështu që faleminderit Podravkës me gjitha produktet e veta që është pjesë e misionit një kafe me labin. Por kur e ki kuzhinën e mirë, e ki edhe dhomën e ditës të mirë, fal binit. Faleminderit shumë për rahatin, qetësinë dhe komoditetin që ma jep. Këtu ku jam unë sot, në fakt, në këtë pjesë, do ta kem pas pak, dhe me tonë, musafirin e parë në kuadrët e misionit një kafe me labin, ku do të flasim rreth Miss Universe Kosovës. Rreth Miss Universe Kosovës që do të mbahet si vjetë. E zbulëm pas pak edhe reklama e cila do t'jetë. Apo dokna mirë? Mirë po dokna, po. Melodia pjekësi, faleminderit që është pjesë e pandarshme. Një ja shkojni, vizitojni, sepse ka gjonat bukura dhe ju. Maturantat që lë dëni mu dokë mirë, atëre pa tjetër që dojni edhe mu veshë dhe mu dokë mirë në ramjet matures. Keni përzgjedhje, keni përzgjedhje. E të cëja, faleminderit shumë që është pjesë e imja. Po, a e dini që me dosh me fluturu mirë? O, besartë, me kamerë që shjetë që pa mësilë kështo. Po, nuk ka, po më do këtë kështo mësilë mirë, sa e kira atin dhe komoditetin nëse u thënë me Eurokohën. Aq ma tepër, që sezona e verës për të potencoj për disatën herë, qmimet janë shumë të voliqme nëse bëni rezervimin prej tash, për hotelin tuj cilën dëni me rezervu. Po unë po ëlltoj gjdo javë në kuadrë të emisionit një kafe me labin, po ëlltoj bashkë me Eurokohën kuda. E, kur jemi të Eurokoha edhe ku jemi kuda? Po e thëm diqka këtu, përshkak që sëtë është djelë. Djelën tjetër një kafe me labin, keni me pa diqka që nuk e keni pa deri me sëtë. Faleminderit Pika që pastron Pika Group, faleminderit Bavaria me ngjyrat Alpen. Promoja, me njëre pas promos që çfarë do të ketë sot, bashkë me Veton Osmani. E pam veç se çfarë do të ketë sot në kuadrë të emisionit një kafe me labin, e paraprakisht unë veç këto momente kafja është të vlu, kështë të përgatit, për Veton Osmanin. Veton, mirë se erdhe një kafë me labin, është knaqësi që jemi bashkë dhe jemi pjesën e fillimit të emisionit të kafë me labin. Ndje e për shtesën. Zakonisht jemi su gjithmonë të une, me nejtë ullun, rëhat që që kështonë, që ka une, po gjithmonë jemi su, avden, cari që kjo alë. Jo, në bashkë si në mësu me nejtë korë, në gjithë punojmë gjithë. Jo, me punu, po, po, një kafë me labin, kur i ardhë, gjithmonë që une falë, dhe me thonë që kjo, edhe kjo kafja jote. A ma shikus, veç që tëmë kanë pa ullë, se me ty gjithë të punu mëra, pa jene? Me punu e din edhe shikuesit se në mësu që sa punën e kemi. Kjo gjithë zë nuk përdoret, mo? Jo, a? Jo. Se kjo është e jote, ja? Shala, ma kjo qitë mi e lapë, se. E mirë është, pa, ku po shkanë? Ku e njësë? Që të? Jo, takë nësë e njësë diko. Me dhe gjezme se unë du një kafe për teje, kur një për teje kështu me ma bu me gjezme në misë. Bravo, brelap, shu ka të që ma erë të pregatit? E, s'ko, të na jo... Si surpriza, brelap. Gjerat doj, papaj, të këne. Që, unë po mundona... Ta shënë të më këshyrë me siguri nona, thonë, ah, me qyqe, së më tëqe. A, veç nona... Një është për këtëzaj, nuk pësët. Nuk kërësit në i reja, në i sana. Në kallë dhe i drejtë. Vetën, Allah i nga qëtë kopër shpikështë? Po, Allah. Bili, ka gjash pesh. Ka gjash pesh. Po, se që ashtu të veshme nonën, ka njëherë vjenë dhe venira. Kështë që unë e punën e kopës, shpesh ja u hiki. Po, veç, mësara, shëqera i qëtë një kopës në shpesh? Po, po, për e të lapë që 4 durës i kënë. Po, veç, kur hira e por njërë në temë që përshat që dikosh e qiti mas forti kopën e mas landia që qiti. Po, dush me pas e në ndryshe. Ndryshe vjen si vjet edhe Miss Universe Kosova, pikrisht vjen në Koha Vizion.
Esenca, pse jemi bashkë me Betonin këtu, sot do të flasim edhe më tepër për Miss Universe Kosovën, për shkak që është hera e parë që jemi bashkë me Betonin, po bashkë edhe me VIP Albania, me Eduardin, që jemi bo bashkë Kosovë dhe Shqipëri dhe po realizojmë diçka. Por në anën tjetër, Betoni ka qenë paraprakisht edhe tek Miss Universe Albania, po. I ka bërë gjitha fotografitë, gjithçka po shkon në mënyrën më të mirë edhe atje, që me datën 6 qershor kur orzohet më e mira e Shqipërisë, pastaj na vjen më e mira e Kosovës. Vetëm. E dim që kemi punu kohë gjatë edhe për projektin edhe për gjithçka që vjen për shikuesit. Po. Mirë e thashë që në Shqipëri domon ka fillu edhe është kjo është mirësi që jemi të bëjmë bashkë Kosovë dhe Shqipëri, ne pak a shumë një ekipë për bashkë. Edhe Shqipënia ka fillu, pra Edi ka fillu pak ma heret me bo emisionin. Edhe i kam kry një pjesë fotografime, një pjesë të emisioneve, ka ndalë shumë bukur, vajza që në shumë të mira, tash ja ke ministrën në Kosovë, konkursi është mbyllë, mirë po ka pas bagi interesin të madhë, dëmë të dhënë vajzave, si dëmës nga diaspora, se s'kanë mujtë me arritë, edhe kem vendosë pak me zxatë, që me këqyrë, mi avon mundësinë, edhe ma shumë dhe më në diasporës që me këshyrë me bo një përzjedhe shumë të mirë vajzave edhe t'i bojmë disa emisionet mira para prakisht ku edhe për ato tani kemi nga kalëgju dhe t'i pak se mus të folje veqënëse. Po, pa tjetër, unë kisha dash që kur jemi tek Miss Universe Kosova është Instagrami, se cilë mas Instagrami është Instagrami shumë i përdorur, kru që edhe adresa është Miss Universe Kosova2018@gmail.com Por në anën tjetër është Miss Universe Kosova 2018 Instagrami, ku në fakt mundëri se cila prej juve me shkru, mi dërgu, dhënat edhe fotografiat personale. Mi po mundëri me shkru edhe në për Facebookat personal, pse jo, se na mundëri me pranu edhe kur të bëhet selektimi edhe mundëri me iftu. Nisan përdu shumë është e mirë sot që jemi bashkë këtu, edhe Nisan përdu me sëqaru shumë bukfalisht për publiko. Përshkak që jehona e Miss Universe Kosovës e dim se si është. Edhe kom pas fatin edhe rastin me më thonë që filan vajza si vjetë kishë me qenë Miss Kosova. Po. Ata për jo heki dyshimet kikë komplet kështu, përshkak që kur në skandol dheri me sot që mu bo diqka edhe mu dit kush është fitusja. Pa i pa gjitha vajzat konkurente edhe pa e dit dhe më tonë që... E mira ka me shkëllqy ato, e dëvdisht ka mu vrejt. Unë vishë për e thëmë që jemi me fatë, pëse si vjetë i kemi vajzat shumë të mira. Shumë bukra. Shumë të mira jonë. Nështë amat bukra që kanë konkurune. Jemi me fatë dhe më tonë që... Jemi me koha vizionin, por edhe Miss Universe ta shumë për plasë këtë rast ma shumë se ndështa barën dhe përgjithsin, Betoni edhe Edi ma kalion komplet saj për këtë pjesës televizive. Edhe teresa piqet kafja, kafja ka më pjek bashkë me koha vizionin 6 javë rrësh, shto duke prit Miss Universe Kosovë. Do të bojnë emisione, dhe më thonë? Po, janë 6 emisione, ku gjdo javë termini do tjetë prime time prej orës 20, nëse nuk gabaj. Do tjetë gjdo javë në pritje të Miss Universe Kosovës. Në më thonë, gjdo javë do të prezentohen vajza, do të prezentohen duke e shqitit, duke shku prej një vendi, një vend tjetër, qoftë edhe vendet bregdetare, qështë Shqipëria që do të vizitojmë, por në tjetër do të vizitojmë edhe kompanit e mëdhaja të biznesit cilat janë pjesë e kampanjës të Miss Universe Kosovës. Miss Universe Kosova ka më mbajt një vend tjetër, se zakonisht jemi mësu me mbajt, po jo, po e zbulaj, jemi mësu me mbajt gjithmonë Prishtinë, kësaj herë vim drejt përse drejtin vajt e koavizionit vim prej më të bukrit vend që e ka Kosova, mëj me tonë edhe Shqiptaria, Prizrenit, Fukur, jemi drejt përse drejti prej Prizrenit, mëj me tonë që jam shumë me fatë përshkak jemi me fatë, mund të tamë me fatë, po jemi me fatë përshkak që nata edicioni qëndror i Miss Universe Kosovës, atë natë ku shpalët edhe ma e bukura, do tjetë me një kampanjë shumë të rëndësishme. Do tjetë një kampanjë mrenda për mrenda misit,
ku është një sensibilizim edhe një vetëdijesim, por mbi gjitha është një grumbullim edhe një kontribut për gjitha ata fëmijët cilët vujnë prej leukemisë dhe prej kancerit. Kështu që duheni sa më shumë me bo rëmujen edhe të madhen për shkak me mujtë, domethënë me kampanjes. Vetëm na jena aty përzgjedh edhe lokacionet edhe vendet ku ka më bo fotoshootingu. Paka shumë e ki paramendu, qyshe dhe tek? Po, paka shumë si kemi bollën në Shqipëri, mas pari gjitha vajzat do ta keni mundësi njëjt fotografimit, do në mundësi e njëjt të prezentimit, që mos të tëtë në njëna mu ma ke zilë një vend tjetër, mu një vend tjetër, po ta keni gjitha një mundësi njëjt të fotografimit, po ashtu në atë dit do të bëhen dhe prezentimi vajzat, do tjetë një prapavije njëjt, veshje e thjesht që të vjet në pah, do më dhënë bukuria, do më mos të komplikohen gjonat. Atëherë, gradualisht gjatë jave, do të vazhdoj me fotoshootinga ndryshëm, do të gjelim lokacione ndryshme, ambiente ndryshme, do më dhënë që sa ma shumë, paka shumë të qesëm dhe venet të Kosovës, që edhe për mes fotografive, edhe në Miss Universe të ashojnë Kosovën. Pashtu, do të ashojnë edhe Shqipnin, kur të shkojmë Shqipëri, edhe një fotografim atje, edhe kështu do tjetë e curia e fotografimeve, kjo. E di që e bukura, unë ta është e mira, është e përbashkët, por vlenë të kësot që shikuesit kam u njëftu shumë ahere, dhe më tonë me gjitha vajzat. Po, kjo është në mira. Qka është një e bukur përshkak që unë na e dim për të mirë rëndësin se cilin e ka pasë, unë jam top modeli, përshkak që nuk është vetëm një fitu se që delë, po fakt dalin shumë e shumë fëtyra publike që bëhen, dhe më thonë, pjesë e... Po, se kanë mundësin me parasit vetën edhe me patë gjithë shikusët, kompanit e ndryshme, edhe pse nëse nuk fitën fitusja, ndodhë që edhe tjerat kanë mundësi tjerat promovimit vetës, dhe më thonë, edhe unë si fotograf shpesh më kara jo vetëm fitusën, po me marrë edhe konkuruse tjera, dhe më dhënë si përshkak fëtyrës që më ka konvenu për një kompani e kështët. Gjithmonë e kom tonë që jam me fatë që komponu saj përket të bukrës këti vendit, qoftë unë jam top modelit edhe qoftë Miss Universe Kosovës, por edhe Ford Supermodelit në saj kohë, Supermodelit në saj kohë. Prej filimit. Prej filimit, dhe më tonë, po më vjenë mirë kur sot unë isha vajzat edhe djemët cilët kanë qenë pjesë e imja, ku në fakt sot janë prezentues televizioni, sot janë prezentues të lajmeve, recibe, badogla, pastaj shënë për banka, shënë për vende shumë të rëndësishme, e mbi gjitha... I kanë thyllë e kufi, dhe më rronë edhe në për Amerikë, i kemi rjetë... Këta da është, mbi gjitha dhe më thonë, jam i lumëtur që mui me thonë kështu 70% në djemëve jo në diasporë që në martu me letra. Kjo është me e mira për ta. E njëta ka me pasë fatin dhe me thonë edhe këtë vetë. Dhe me thonë gjitha vajzat cilat janë pjesë e Miss Kosovës, nuk është me rëndësi që të jetë vetëm fillimi apo fitoria, po se cila e ka synimin për të fitoria, por edhe ato cilat nuk fitojnë, e di që nesër, mas nesër kanë me qenë pjesë e televizionit, pjesë e showbizit, besa pjesë e sportit, e politikës, e reklamimit, e shumë shumë produkteve tjera. Shtu që vajzat cilat tani na shikojnë, ju sidomos përshkak që unë tash, interesimi e tha me vetonin o shumë maj mal i diasporës. Diasporën e kemi shumë atraktive këtë vit, Kosova mui me tonë që pak ma pak është. Pak ma pak. Vajzat cilat janë në Kosovë, jetojnë në Kosovë, ju kisha dasht mi u bo një thirje, kështu që e keni edhe... Një mundësi. Mui me tonë një muj, po edhe një dy javë mujnë më renda dhej sa dvim të emisionet. Edhe dy javë janë komplete dhej sa dvim të emisionet që na duhet mu kompletu emisionet. Por, ju kisha dash që mi u bo një thirje, të dvim, ne jemi këtu, jemi dashëm. Ashtë një mundësi e mi e labe, kur gjë nuk hupin, fitojnë, dhe më thonë, përveç përvojës, njoftësis, promovimin, televizion, dhe më thonë, fitojnë shumë, fotografi, pimeje, dhe më thonë, është gjithë shka që, kur gjë s'kanë me hupë edhe nuk i dijet, e kryoj një eksperiencë të re, edhe që është dhe të nështë ta martohen. E, martohen dhe është ta.
Veton e di që ti e trendi shumë, që ato syza nëse ka mundësi hekje, se përpipëve nga në mikrofonit dhe ku bojnë plakë të nga. Ideje ta njerë, po. E di që trendi e, apo për më mjefi që ti. Ma trend se ti ju. Po përnohën gjithë shka, në mbetet mësë me zbulu edhe ma shumë detajs. Jo, është vetëm ma shumë është mi tregu ma shumë vajzat, dhe më thonë se qëfar mundësia është një ndër mundësit ma të mira që një vajz me arritë, me kalëzu vetën, nëse një vajz është e vetën që është për mes, është mirë me konkurus, është mirë se është mis që një verëzi kampanja me madhe bukurisë që bëhet, edhe nuk i dhjetë fatit, dhe mund ka pas vajzat që kanë hecë. Është pak që është e fatit, po do të mundohemi të azjedhën matë mirën të punëshme, që ti ketë mundësit, ne do t'ja ofrojmë gjitha mundësit që mundemi, me pregaditë si fizikisht, si psikikisht, edhe është pak edhe ndorën e saj se si pregaditët. Okej. Po e thëmë kështu për gjitha ato vajzat cilat janë tani, përkak që zakonisht, kur bëhet përzgjedhja e Miss Universe Kosovës, po këtë vit, prapë dhe me thonë që edhe përcjellësja e parë mundet më apliku për vizën e shtetit ku merë pjesë Miss Universe. Po, përshkak që nëse ndodhë diçka me konkurentën, apo me Missin, automatikisht përcjellësja e parë, dhe me thonë, shkon drejti Miss Universe. Po, është mundësia e mirë. është mundësia është shumë e mirë, po unë pyetëm që pa marë parasysh ajet e cira nuk fitën, por së cita prej vajzave ka me pas edhe një kontratë ku ka me qenë e kyshne tek ne për një vjetë të reshtë në aktivitetet cilat do të mbahen, të e marë parasysh se gjithshka është bashkë me koha vizionin e duke mëse arru asë një herë që është prëdhim edhe prej ashës. Asra ka me realizu teknikirë të më tonë gjithshka, edhe ato vajza kanë mi përdorë në për videoklipe, të këngëtarve qumët, cilat bohën në për spote reklamuse. Kështu që është e mira e publicitetit shumë. Po e thamë shumë mirë, asë njona nuk kanë qa me hubë kur gjokë, të vetëm sa mujnë me fitu, të më dhënë forma ndryshme, duke anisë prej, to që i the ti, të më dhënë për mesashës, për mes fotografime, kampanja ndryshme, po mbi gjitha është fitusja dhe pashtu edhe përfaqësuesja e parë, edhe ato të më dhënë i kanë mundësin, kështu që ta shohën. Okej. E di që ka me konë një format në ndryshë televiziv, diçka interesant edhe tek pjesa e finales cilëm jemi të e përgadit edhe jemi të e bo. Për ato folti ma shumë. Pak ma veçant ka me qenë se herave tjera, në vetë faktin që jemi në Prizren, jemi njërin prej lokaleve që është ma i frekuentumi edhe ma i pëlqymi për sezonën e darsmave, si dhe mos për darsmat. Tu e marë parashtyrë se Luxori e ka ambientin mrenda, po edhe ka ambientin jashtë. Tash a është mrenda, a është jashtë, aty pritët dhe me thonë nuk i dijet. Është veli që mas shumë i shkon formatit misit. Po, definitivisht, i shkon gjithë shkafit ta jo pjesë atje. E di që kemi me mundu me sjellë matë miren për shikuesit e koha vizionit, por bi gjitha unë duhet një falenderim stafit të malë. Miss Kosovës, stafit malë Miss Albanias, por unë thash prapë se prapë ne jemi bashkëto, po e kemi përmbra pa shemën e Grand Dekorit, e kemi edhe fotografa tjerë cilë kanë me qenë pjesë bazë edhe për cilë se vetonit gjatë tërkohës, pas ta jëmë pjesa e koreografve, kostumografve, gjithatë. Kur jemi këtu të e bukura, unë përjetëm që vetoni shumë shpejt ka me ardhë edhe me vizitu, po hajteni edhe jo, një kremi anisë shumë shpejt me vizitu, po bënë një follow edhe për cjellini gjitho minut upstyle, përshkak që ka fillu trendi, ka fillu jabi me koleksionin e ri. Diçka pozitë. Diçka pozitë, jabi ka fillu me koleksionin e ri. E që do mësë ata që dojnë mu martu si vjetë maturën me bërë të ka zhjidhje. Kua në ka, zhash është kua me zhjidhë dhe i kom po shumë zhjidhje bukra jabi kështë bërë. Shumë me detale tepër unike, tepër të veçanta. E bukur që se... Kërisë do doshtë me na vesh, po që? E, po, a di qka, na e vesh është e misë... Mele, edhe njerë. Ja, një vesh është e misë Universë Kosova. A që gjithë qysh, po, se jo, mja njësë mi promovu.
Vetëm faleminderit shumë, na shkoftë mbarë mirë. Edhe për te, Labi, faleminderit shumë që jam pjesë e jotja, që pe organizojmë këtë event, që pëmunohme mi tregu botës si kemi vajzat bukra, edhe që ka ju metët vetëm vajza me konkuru, mos të kenë frikë, se është një sfidë pak, mirë po, është një ekipë shumë e mirë që s'kanë mi bo për moni keqë. Ju premtoj që t'huj nuk kena, me jo. Më gjithë të vjetë. Vetëm shqiptare. Vetëm shqiptare. Konkursi vetëm për shqiptare. Po, vetëm për shqiptare e konkursi. Vetëm, muj me thënë t'ljumë shindurt. A ku ka një me mirë? E di që mëzis ka me prit në shpje. A mora 5 që zëti për kafe? Kafe mora 5 që por nuk në gjithë kje pashku mi apo të feju mësë dhe nanës. Jo, aty në gjithë pja bëj. Dhe e që të ta. Faleminderit shumë vetën. Ishte knaci, Labi. Ne takohemi për të mira. Shikuesve të Koha Visionit dhe shikuesve të emisionit Një Kafe me Labin, unë i thëmë qëndroni bashkë me ne, pëse për shkak që kemi marketing dhe me njëre pas marketingut vim bashkë në studion e emisionit Një Kafe me Labin me Edona Valloshin.